Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha në një konferencë për media ka hedhur akuza se janë përcaktuar të mbillen mbi 1 miliard rënj kanabisi me leje nga shteti. Berisha u shpreh se kjo është mbjellja më e madhe e kanabisit e regjistruar ndonjëherë në vend. Kryedemokrati e konsideroi si katastrofën më të madhe, teksa shtoi se me këtë akt, sipas tij, kryeministri Edi Rama bleu mijëra vota. Në farsën elektorale të 11 maj 2025, kreu i organizacë kriminale të narkoshtetit shqiptare Edi Rama përdori të gjitha mjetet ndër të cilat licensat për mbjelljen në kundërshtim flagrant me ligjin dhe të gjitha konventat ndërkombëtare 29.300 hektarëve drogë. Ligji miratur nga qeveria lejon, autorizon mbjelljen e 200 hektarëve në mbar vendin. Por me vitin elektoral, kjo sipërfaqe u shumë fishua 10 herë, 100 herë. Pra, në vit elektoral, Edi Rama rrethoi Shqipërinë në të katër anët e saj dhe në thellësi me plantacione droge, vlera e të cilave është kolosale, po të kemi parasysh se në 28.000 hektar mund të mbillen 10 milion rënj kanabis, të cilat shkojnë në një vlerë të paktën 10 miliard euro. Kryedemokrati ka reaguar ndaj kryeministrit Edi Rama pas publikimit të një fotografie të këtij të fundit me kuzhinjerin e njohur turk Nusret në Myni. Berisha e akuzoi Ramën se po sillet si sheik duke shijuar luksin. Ju des më tholit mua se Edi Rama thuhet se me charter dhe me bileta që shkojnë tek 30-40.000 euro ndoqi ndeshjen dhe dolit me Nusretin e $1.000 biftekun, sigurisht si sheik shijon krimet e tij, shijon krimin monstruoz elektoral që ka bërë. Në përfundim, kryedemokrati Sali Berisha ka theksuar sërish se këto zgjedhje nuk mund të njihen kurrë.